Këtë pse unë nuk e di një kome, pse çdo të thotë kjo punojse e shtetit me syze në ambientet e brendshme. Ja, i ramë. Po, për thjesht për është. S'ka ndonjë gjë të keqe, po për jashtë, patjetër. Për ju kësaj të vazhdoj edhe pjesën time të komentit se mirë mbyllë besoj. Po, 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 bëj një koment miqësor. Kur ka ndodhur? E para, të lutem. Sot është kështu dalë të gjitha deklaratat janë ose e kam kënaqësi ta shoh. Jo, shikoj. Imazhi, shikoj. Jo, jo, më lejo. Imazhi i ri, po, po. Po pse me syze apo rreth? Do të thotë, ora juve dëgjojeni fantastik fare. Okej. Po si ta jap përgjigje? Ika, ika, do ta shohësh ika. Tani ky është imazhi i ri i policisë shteti. Nga një polici, po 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 ndërpret ama nuk do të vi më në emision se kam shok. Dakor. Okej, okej. Dëgjoj. Ky është imazhi nga një polici ku policat i kishte kështu barku deri këtu kafeneve, pinin birat, goni i ka parë, unë i kam parë, ju i keni parë. Është një polici që sot ka 5500 që kanë dalë nga Universiteti i Posaçëm, nga arsimi i lartë për polici. Dhe jemi a larga aty ku duhet jemi, po ky është imazhi. Kjo është pjesë e uniformës OFL-s, janë persona që fshehin syt për të mos... A, ka qëllim për të fshehë kjo? Po, pra, jo, po, pra, po, kjo është. Jo, për jo mos të njohë publikisht. Se mund tjetë snobizm. Për mos të njohë publikisht, sepse bëj një pun të rezikshme. Po, okay. Me atë pun që juve këtu, ne mund të talemi në studio. Jo, dakor, pra, po, ata, ata pra, përbalën atje. Ne ligjin nuk kemi dhënë. Jo, jo snobizm. S'kemi riskuar asgjë që bëm ligjin, po, ata riskojnë. Dakor, kjo është përgjigja. Tani më lejo, apo do t'ja përgjirë gonë. Jo, një minutë kemi kohë, nga një minutë se cili. Dëgjoj tani, ne u përpoqëm me vështirësi të mëdha dhe duke ditur që jemi në limitet kushtetuese të sjellim një akt i cili është i domosdoshëm në këto momente për të mirën e sigurisë publike, për të mirën e ekonomisë kombëtare dhe për të mirën e imazhit të këtij vendi në kuadrin e integrimit. Pjesa tjetër është debat doktrinor, mund ta bëjmë patjetër, por është kaq. Nga ana tjetër, mesazhi politik që përcjellim është ky: do t'u anzim jetën çdo ditë më tepër krimit, duke i marë edhe qindarkën e fundit që kanë siguruar në përmjet veptarisë kriminale. Ne, leta shoj, ne jemi serios, ne jemi serios, ky është synimi, po them, ky është synimi, mesajë politikë. Ju jemi serios dhe ne jemi skeptikë. Na lini dhe na ndimoni në këtë rrugë. Mos u bëni pa dashur duke bërë si mbrojtësin e madh të disa parimeve penges në këtë, sepse është delikat si akt, është delikat si procedurë. Nuk është gjëja më normale që ndodh për ditë, prandaj dhe është i përkohshëm. Jepini ndihmë policisë, mbështeteni policinë, ju në radhë parë. Mediat po, tjera, se opozita do dëshiroja, po ka qëndrim politik. Ju e dini se sa vështirë ka. Edhe ajo nuk është perfekte, edhe policia nuk është perfekte. Edhe policia ka për të përmirësuar shumë, por në këtë mision perfekt, ai ta mbështesim. Okay. Dhe kështu do të vijë rezultati. Okay. I dashur Goni, zoi do ta prisë. Po ta bëj. Po tu je gjyra për Goni, pastaj. Le ta presim. Edhe prapë rrimi ta gjej. Mesazhin e kemi njësoj, mesazhin politik. Nuk jemi më mirë, më të mirë se ne nuk ka. Gjithmonë kjo te vendosin shqiptarët e kanë treguar. Këta janë zinë jetën krimit në qofë se japin shembuj konkret që ndahen nga krimi. Do. Për mund, durës, këta nuk e kanë dhonë një shembuj të tjilë. Okay. Edhe unë argumentova. Skeni pa, ja, prisni. Janë lidhë, si pas me e në mënyrë simbiotike. Që që këta e zhdukin krimin në qofë se binë edhe vetë bashkë për krimit. Nëse këto se ka lidhje simbiotike, okay, nuk rënë të do përsëris ramën vetëm në një paragraf shqiptar, me që ne ta gacvoj. S'keni parë gjë akoma, po dhe ne nuk kemi parë gjë akoma se sa në mbrojtje të krimit do dilni, se e shoh që e keni filozofinë në qartë. Por këtë sa që thotë ky nuk ka shqiptar që të jetë në përkrahje të krimit. Ai që është përkrahje të krimit është kriminal. Okej. Okay. Shoqëria shqiptare është ndarë kështu. Shoqëria shqiptare në janë dhe krimi në tjetër, i cili është minorancë padyshim. Nuk ka asnjë shqiptar, qoftë majtas apo djathtas.